Një ngjarje e rënd ndodhi mëngjesin e kësaj të diele në kryeqytet. Një pacient 52 vjeçar është hedhur nga kati i katërt i spitalit Shefqet Ndroshi dhe përpasoi ka ndruar jetë. Ky është rasti i tretë i regjistruar brenda pak muajsh në spitalin Shefqet Ndroshi në Tiranë. Nuk ndalen fatkeqësit te spitali COVID-2 Shefqet Ndroshi, i njohur edhe si sanatoriumi. Një pacient 52 vjeçar nga Tropoja i cili kurohej për COVID-19 prej disa ditësh, është vetëhedhur nga kati i katërt i spitalit duke gjetur vdekjen. Ngjarja e rënd ka ndodhur rreth orës 3:10 të mëngjesit të sotëm. Më datë 11/2020, rreth orës 3:10 dyshohet se është vetëhedhur nga lartësia një spitali shtetasi Prenk Gjona i 52 vjeç dhe përpasoi ka humbur jetën. Grupi hetimor dhe shërbimet e policisë vijojnë punën për bardhjen e rrethanave të ngjarjes. 52 vjeçari Prenk Gjonaj është viktimë e tretë në radhë që humb jetën në këtë spital duke u hedhur nga ndërtesa. Më 2 shtator në mbrëmje, Hasan Mira, nga Fullqeti i Klosit, 65 vjeç, u vetëhodh nga spitali duke gjetur vdekjen. Pacienti ishte në gjendje të rëndë dhe jo i intubuar. Ndërkohë më 13 gusht, një iri në gjendje të rënduar psikologjike u hodh gjithashtu nga spitali dhe ky fatkeqësisht ndroi jetë. 29 vjeçari kishte rreth 1 vit me probleme të shëndetit mendor. Me celularin e tij u gjet një SMS që u kishte dërguar familjarëve ku u thoshte se kishte vendosur t'i jepte fund jetës pasi kishte bërë gjëra përtej limiteve të tij. Në fund në SMS thuaj, takohemi në botën tjetër. Sipas mjekëve, COVID-19 shkakton halucinacionet e pacientët për shkak të nivelit të ulët të oksigjenit në tru, çka mund të çojë në akte vetvrasjeje.